Pra mim, se keni ardhur edhe një herë. U do ta fitoj vetëm një gjë shumë suksese. Që doni të qenë, konsideroni sigurisht dhe të parë, fitoni miri, mos e konsideroni humbje, është gjëja e përsërisit një gjë, por fokusohuni në atë çfarë ju doni të jeni sot. Nuk po përsërit rregullat, sepse tash nuk besoj që sot e përsërit, do lexoni busën sepse i dini më shumë. Kështu që po filloj me grupin e parë. Globin po e lektu se dhe e vani. Atëre, po e lekta zjedhi Julia. Ana dhe luta, përzjej dhe zjedhi. Ska gjë. Ska problem. Okej. Tema është, a është nacionalizmi një forcë shtypse për zhvillim? A është nacionalizmi një forcë shtypse për zhvillim? Ndërkohë që po ftoj Gjimnazin Qemal Stafa, do zgjidhni pro apo kundër, okay? Gjimnazin Qemal Stafa është pro dhe shkolla tjetër është kundër. Hydajet, Lezha dhe Lezhe. 3 minuta kohë jutën, filloni dhe më pas 1 minutë secili për të dhënë argumentin e tij në debat.
Okej, jemi gati, fillojmë me grupin që është pro, 1 minuta secili. Okej. Përshëndetje. Ne kemi temën pro nacionalizmit si forcë shtretëse të zhvillimit. Nacionalizmi në vetvete do të thotë të jesh një supportues i fortë i të drejtave dhe interesave të vetë shtetit tonë. Dhe kjo është një gjë e mirë në vetvete, sepse njerëzit e atij shteti fokusohen më tepër në bashkim me njëri tjetrin në mënyrë të tillë që të arrijnë pavarësinë dhe qeverisjen dhe demokracinë në shtetin e tyre. Dhe njëkohësisht në një mënyrë mundësohet edhe konkurrencë midis shteteve të ndryshme që të sigurohet një zhvillim ekonomik, teknologjik, por edhe kulturor. Kemi një rast nga konkret që do t'ju sjell, që është rasti i Spanjës dhe Catalanias, që Catalania shpalli pavarësinë vetëm për shkak të gjuhës së veçantë që ishte ndryshe nga Spanja. Faleminderit. A mund të jetojë njeriu rrolli? Doja ta nisja. Nuk mund të jetojë. E aplikon nacionalizëm. Jam dakord. Njeriu vdes rrolli. Por edhe nëse e tepron, vdes sërish. Kështu që doza e tij duhet të jetë vitore, javore, mujore, por e caktuar. Kjo do të ndodhë edhe me nacionalizmin, të ketë një dozë të caktuar. Si do të ketë një nacionalizëm të sulmuar? Dihet që kjo është një koncept, një lëvizje të shkuarës që cënon të drejtat e njerëzore. Doni të kthehemi përsëri atje ku ishim? Nacionalizmi do të vinë një koncept ideopolitik i cili ka pasur një sushë në një arkim dhe sidomos në shekullin e 18 në cilin është kjo Pallati sot një identitet, Pallati në sot kemi një kulturë, ne kemi një mundësi të artë për e cila ka mundësuar demokraci moderne. Ajo është një forcë, siç tha para se jemi që promovon bashkëpunimin, është një shtys për një kom, për një unitet, për mrekullitë ekonomike, të cilat kanë pasuar Gjermaninë pas çdo lufte botërore për shkak të nacionalizmit. Nacionalizmi është një shtys për inovim, është një mundësi për secilin prej nesh për të lënë pas çdo pakënaqësi dhe gëzim me njëri tjetrin dhe të bashkuar për një ideal dhe beson. Sa mendoj se nacionalizmi është një faktor që sjell luftë. Pasi nacionalizmi është mirë të përdoret. Por në rastin kur nacionalizmi përdoret të tepruar, kur unë mendoj se kombi im është më mirë se një komb tjetër, aty nisin shkëndijat e para, të cilat asnjëri prej nesh nuk e di ku do ta çojë. E një prej tyre mund të ishte lufta. Përshëndetje. Ju them se nacionalizmi shkakton luftë. Nacionalizmi është i skashëm, por ne nuk flasim për të. Ne po flasim për nacionalizëm të shëndetshëm. Çdo shtet është i pavarur në vetë. Dhe mendoj se nacionalizmi nuk ndikon në mosformimin e marxismit me këtë kombë nga njëri tjetri. Nacionalizmi bën rezistencë e kushtimit, bën rezistencën dhe kushtimin në faktualitet. Do të mundur luftimin e kushtuesve. Siç e ka thënë parkosim, bashkëpunimin mes popullit, rrit unitetin, do të mundur që ne të ecim përpara. Pse do të jetë nacionalizmi diçka e gabuar? Do njësë me një shpreje, bashkimi për të qetë. Jetojmë në një shoqëri globale, dhe çdo vend i botës përshkon drejt globalizimit. Dhe një shoqëri nacionaliste në këtë botë do ishte pa pemë, dhe nuk do sjellë gjë tjetër, edhe viceversa, siç ishte komunizmi, që solli edhe Amerikën. Duhet të them se komunizmi në vetë është thjesht një fenomene të cilat e keq promovojnë ato që ne duhet të ta konsiderojmë si nacionalizëm. Padyshim që ekziston një dallim midis nacionalizmit real dhe nacionalizmit të skajshëm që ne kemi parë në Gjermaninë e Hitlerit dhe të tjerë raste që duhet të përmendim. Por padyshim që në momentin që ne jemi të ndërgjegjshëm, se gjërat që ne bëjmë për vendin tonë janë të mira. Atëherë të gjitha më duhet. Unë kujtoj rastin e Indisë, e cila arriti që ta merrte pavarësinë me forcat e veta, pa pasur asnjë nevojë, as për vendet të cilat ishin të fuqishme dhe qëllimin e parë të cilin kishin, ishte që ta pushtonin. Duke menduar se ka fshallat e vogla ka përtijen lehtë. Por jo, kur njerëzit janë të bashkuar, asgjë nuk mund të ndalojë. Ide rastin e Indisë. Është vërtet që nacionalizmi ishte një faktor nxitës që kolonitë në vitet e 10, si na
Afrikë, në Indi, por e barësi. Është shumë e vërtetë, po flasim për vitet 5 vjet. Kthehemi tani ne kemi organizata si OVD-ja, Bashkimi Evropian. Janë organizata të cilat duan që të krijojnë bashkëpunim ndërmjet vendeve. Ne me këtë do të themi, a ne kemi një shoqëri progresive që po ndryshon e po sjellë një fryt të re drejt zhvillimit global? Po marrë një rast. Politika e Trumpit në Amerikë është një politikë me front nacionaliste me sloganin Make America Great Again. Por e dini ju se fjalia dhe pyetja më e kërkuar në Google nga vendasit amerikan është si të ikën në Kanada? A është kjo zhvillim? Si fillim duhet të falenderoj që kryetarët duhet parë vërtet e tonë, sa që nacionalizmi është fort për zhvillim, po e kaluar nacionalizmin dhe nacionalistë të skashëm si sa Republika ime. Gjithashtu desha të bëra një korrigjim për nacionalizmin dhe komunistët, që nacionalistët ishin krejtësisht forcë tjetër në pas kundërshtare me komunistët, dhe vetë komunistët ishin nuk është komunizëm, ose krahasoni komunizmin me nacionalizmin. Nuk janë një forcë e njëjtë, është komunizmi është një ideologji. Dhe ishte janë dhe shqiptarë, mos më një vetëm shënojt e Amerikës, amerikanë që konflikta dhe janë vetë shqiptarë, nëse ne nuk e nëcisim për nacionalizmi, atëherë si mund të themi dhe shqiptarë mos largonin nga Shqipëria. Jemi ne shqiptarë dhe për Shqipëri përsëri të madhe. Nëse ne nuk kemi një fryt nacionalizmi, si mund të trajtojmë ju për në Shqipëri? Si mund të themi juve ikni jashtë, merrni eksperiencë jashtë, ose hajde këtu. Ç'është kjo? Zhvillim. Atëherë, nacionalizmi për ne është thjesht goli i kombëtarës, apo diçka ngritja e flamujt, apo djegja e një flamujt e dy shtetit tjetër. Kjo është ai nacionalizmi që po flisni. Ose nacionalizmi dhe ka nga tjetër drejtë të caktojë diçka, që nuk ka bërë nacionalizmi me komunizmin. Në fakt gjithë komunistët nacionalistë kanë qenë. Edhe fat mos përmendim rastin e Hitlerit, po si mos ta përmendim kur ai po shkatron të botën. Edhe duhet të thënë diçka, çfarë stadi drejt të botës sot po mos ishte ndaluar për shkak të atij nacionalizmi. Atëherë pikërisht ishte nacionalizmi ai që ndaloi Hitlerin, sepse ata donin shtetin e tyre. Për sa i përket pjesës argumentit do të thoja se nacionalizmi që një kom ka dhe duhet të ketë, e shtyra të zhvillohet më shumë se shtetet e tjera, duke krijuar kështu zhvillim të shtetit dhe rivalitet të drejtë dhe të shëndetshëm. Faleminderit. Në fakt, ne po kuptojmë që ju shërojnë ide për të temë në nacionalizmin. Sot politika botërore kushton drejt bashkëpunimit, duke sjellë krijimin e organizata të ndryshme ndërkombëtare. Bashkëpunimi sjell zhvillim. Dhe të është e gabuar që vendet të ndojnë për vetëm dhe të kundërshtojnë vendet e tjera, sepse sjell probleme të mëdha të gjitha grupet, si për shembull ekonomike e politike. Sjell shpesh edhe probleme nga shkretëve, duke nxitur luta dhe izolimin mes vendeve. Përshëndetje, dhe të kapësham diçka që se ju sa përta. Dhe është shumë e drejtë që bashkëpunimi është forca kryesore që shtyn shtetet e sotme për të zhvilluar. Megjithatë, e vetmja arsye sepse shtetet sillen bashkëpunim me njëri tjetrin është pikërisht sepse ata vendosin të mirë në kombit të tyre dhe mundohen dhe kanë dëshirë më të mirë për të paruar kombin e tyre që kanë zgjedhur rrugën më të drejtë për të bashkëpunuar. Gjithashtu, doja të thoshe se një nga problemet kryesore që shtetet moderne hasin në rrugën e zhvillimit të tyre është pikërisht diversiteti ose ndryshimi që mund të ekzistojë midis popullatës së këtij shteti. Dhe është parë se nacionalizmi e paraqet vetëm si një forcë e cila i shtyn njerëzit të lënë janë pushimet dhe diversitetin që ekziston midis tyre, dhe të bashkojnë duar për të punuar për një arsye dhe për dëshirën të vetëm, për të mirën e kombit të tyre. Askush nuk do të lindë më janë interesat e vet nëse nuk do të kishte dashuri për popullin dhe për shtetin e tij. Gjë që vjen e para dhe patjetër që nacionalizmi është një forcë shtypse për shtetin. Faleminderit. Në shumë të vëtë në të shkartej, po unë po një thënje të Gjorgja, i cili thotë, nacionalizmi është një forcë shkaktuar me vetë mashtrimin, por kapitalizmi nxit një identitet të re. Pra nuk e njohim më se kush jemi dhe nëse na di. Unë mendoj që globalizmi është një forcë shtypse për zhvillim. Tani jemi thjesht, unë jam një qytetar i Voglës, dhe jo nacionalist.
Atëherë unë mendoj që globalizmi është një forcë më zhvillim se nacionalizmi. Nacionalizmi më shumë solli që në çete dhe luftë. Kur themi që unë jam qytetar i botës, jemi shumë më përpara se sa kur themi që unë akoma jam shqiptar. Përshëndetje. Ju tha se na shtruan idenë, por në fakt unë kam dëgjuar vetëm argumenta të rinj pas çdo kolegu tim, që do t'ju rendis më vonë. Dhe përkundrazi, nga ju nuk kam parë asnjë argument kundër nacionalizmit, por kundër nacionalizmit të skajshëm, siç e përmendëm më parë. Përmendëm 2 herë organizata ndërkombëtare që nxisin bashkëpunimin mes vendeve, si BE dhe Kombet e Bashkuara. Por do t'ju kujtoj triadat e Hegelit në konceptin e shtetit, që thosë individi vjen vetëm në shoqëri, bashkohet me familje dhe familja bashkohet për të krijuar një kombë. Që do të thotë se nëse ne familjet nuk kemi të bashkuara, nëse nuk kemi nacionalizmin, nuk mund bëhemi pjesë e këtyre organizatave të vepruese ndërkombëtarisht, të cilat e respektojnë nacionalizmin. Pra siç tham, nacionalizmi është një forcë shtytse për zhvillim, sepse siguron unitetin e kombit, tregon identitet kombëtar, nuk ka varësi nga shtetet e tjera dhe riprodhimin e brendshëm produktit duke mos kryer stoqe, pra edhe ana ekonomike. Faleminderit. Shumë faleminderit. Jam shumë dakord në mendimin se duhet ta duam atë, të bashkohemi familjet tona dhe të ndërtojmë atë tonë. Por kjo nuk është nacionalizëm. Ky është termi sakt për patriotizëm. Patriotizmi është dashuri për atë. Ndërsa nacionalizmi është një shpresë të përparme. Por të hapim fjalorin e gjuhës sot në shqipe dhe të klikojmë fjalën nacionalizëm në det. Në zotin nacionalizëm nuk kupton mos përzierje pasash, pastrim të territorit. A nuk ishte njëjta gjë që bëri Hitleri? Në qoftë se ne vlerësojmë veten tonë dhe ndjejmë veten tonë më inferior mbi të tjerë, pra jemi nacionalistë dhe jo nacionalistë, diçka më ashtu siç e tekstuar madje më shumë. Ne po flasim thjesht për nacionalizëm, dhe duam të bëjmë të qartë diferencën midis patriotizmit nga njëra anë dhe nacionalizmit nga ana tjetër. Hitleri ishte nacionalist, nuk donte që raca ariane të përzihej me raca të tjera. Dhe këtë ai arriti. E arriti përmes një zhvillimi? Regulantimi, i cili grup jemi kryetar grupi, 2 minuta kryetar grupit dhe 4 ndërgjymë. Ulemi debatin e dytë. Nuk i qemë Stafa, ulemi në përmendje me debatin e dytë. Atëherë, Maria, të nxiteni një tema për debatin e dytë. Ndërkohë, atëherë, shkolla e pro, dhe që Stafa është kundër. Ndërkohë që tema është
Pjesëmarrja e prindërve në bordet e shkollave siguron një mbarvajtje të procesit edukues. Pjesëmarrja e prindërve në bordet e shkollave siguron një mbarvajtje të procesit edukues. Pjesëmarrja e prindërve në bordet e shkollave siguron një mbarvajtje të procesit edukues. Pjesëmarrja e prindërve në bordet e shkollave siguron një mbarvajtje të procesit edukues. Ka nevojë të ta? Pjesëmarrja e prindërve në bordet e shkollave siguron një mbarvajtje të procesit edukues. 3 minuta kohë dhe bëhemi gati për debatin e dytë. Ok, isso aí, gati. Atëherë ju mos quadro out.
Cili është ai që na do më të mirën ne? Padyshim është prindi. Edhe është ai I cili na jep edukimin që në moshën, që në momentin që ne vim në jetë. Në momentin që kemi një moshë të përcaktuar dhe shkojmë në arsim, ne marrim të tjerë në ndihmës për të zhvilluar edukimin tonë dhe ta janë mësuesit. Një bashkëpunim midis mësuesve dhe prindërve me anë të bordit të shkollës do kishte një dobishmëri shumë të madhe për mbajtjen e shkollës në nivel edukues. Sepse po flasim për edukim, po flasim për kulturë. Dhe si mund të rritet kultura, mund të rritet vetëm nga bashkëpunimi mësues, prindër, nxënës, sepse dua të theksoj se në bordin e shkollës pjesëtar janë edhe nxënësit e përfaqësuar. Padyshim që ai tregon se edukimi, I cili lidhet familje, shkollë, shoqëri, zë një vend të rëndësishëm në edukimin jo vetëm kulturor, por edhe ato profesional të individit të parë. Padyshim që një miksim I këtyre treve ishte gjë më e mirë që mund të ekzistonte. Por duhet jemi kushtet për diçka. Secila prej triadave ka specifikën e saj. Në një farë mënyrë shoqëria do të thotë se si duhet përballosh gjitha situatat e përditshme që do të dalin përpara. Ndërkohë që prindrit merren me edukimin moral të fëmijës. Atë mësojnë se nuk është mirë të kalosh për semaforin që kuqe, dhe mësojnë se nuk është mirë që të shaqet apo të ndosh tjetrin. Ndërkohë që detyra kryesore që ka shkolla është formimi profesional dhe arsimor I nxënësit. Unë nuk besoj kurrë se një mësues që ka thënë juve që nuk do të kaloni semaforin për shkuqe. Apo. Duke qenë se kjo lidhet tërësisht me funksionin që kanë prindrit. Padyshim që në momentin kur ne I lëmë vendimin që të merren në dorë në personave të cilët me gjithë respektin e mundshëm nuk janë profesional, duke qenë se nuk janë pjesë e edukimit arsimor, të gjitha vendimet të cilat ato mund të japin, do të vjen kundërshtim plot me gjithë rregullat e brendshme të cilat ka shkolla dhe vetë arsimi, I cili në vetë nuk është asgjë tjetër, vetëm një sistem I cili është centralizuar në dorën e Ministrisë së Arsimit, e cila merr vendime sa më të sakta në mënyrë që mbrojtja mësimore të shkojë sa më mirë. Kur është zhvillimi I edukimit tek Ministria e Arsimit, ne po flasim me atë që ne marrim edukimin. Ne marrim edukimin nga prindrit në bashkëpunim me mësuesit. Po flasim për edukim profesional dhe as një kulturë të përgjithshme mbi arsimin, apo se çfarë do të mësojmë në shoqërore. Ne po flasim për edukimin. Ne marrim një mundimi nxënës të shkëlqyer, mundimi ekselenta, por nuk kemi edukim. Na mungojnë vlera qytetare. Vlera qytetare dhe kultura e një personi të duhur. Dhe kjo arritet vetëm përmes bashkëpunimit mësues, nxënës dhe prindër, I cili në këtë mënyrë rrit produktivitetin. Por cili është roli në bordin e shkollës? Prindrit njihen më afër me problemet që vërtet nxënësi dhe fëmijët e tyre të pallatit. Dim raste të shumta të bullizmit. Fëmijët është të hapur sa që të shkojnë në shtëpi e të thonë prindërve që kanë marrë e bullizmit. Por mësuesit e kanë rënë shumë dhe përmes bordit të shkollës, ata informojnë prindrit dhe prindrit janë më të afër dhe gjejnë zgjidhje më të mira për sa I përket nivelit edukues. Kjo është edhe qëllimi I formimit të bordit të shkollës. Nuk është vetëm ndarja e buxhetit, apo se si do jetë pjesa e vendimmarrjes së lidhur me buxhetin e shkollës. Por një nga qëllimet kryesore pse bordi I shkollës është formuar është që të kemi një produktivitet të nxënësve më të madh. Dhe produktiviteti nuk merret vetëm me edukimin profesional, por merret një edukim të përgjithshëm. Dhe edukimi është një tërësi faktorësh të cilët ne na bëjnë atë çfarë ne quajmë ndryshe një qytetar. Do të pranojmë faktin se përfundimin tim I arsyet sepse gjitha vendet kanë përqafuar demokracinë të vetë, lidhet me kryerjen e detyrave të cilat secili duhet të bëjë. Prandaj specifikisht unë thash që arsimi në vetë dhe të gjithë mësuesit, të gjithë bordi e tjerë kanë për qëllim mbarvajtjen arsimore të nxënësve, ndërkohë që mbarvajtjen intelektuale, mbarvajtjen morale të personit. Padyshim që e ka familja e tij, e cila jep bazat që në momentin që ai fillon të rritet. Duhet të pranojmë faktin
se askush nuk ka tagrin ligjor që të hyjë në procesin e edukimit. Duke ditur minor padyshim edhe vetë kushtetutën, e cila nuk lejon asnjë faktor të tretë që të ndryshojë në procesin mësimor. Gjë kjo e cila është e pamundur. Bordat arsimore të cilat ekzistojnë në shkollat sotme kanë një arsye të qartë sepse ekzistojnë. Vetëm për të marrë problemet logjistike, duhet shënsi me problemet arsimore dhe me vetë problematika që nxënësit hasin ashtu siç çuditëzimi, ka mekanizma të tjerë rregullues ashtu siç janë gjetur profesionalistët, psikologët, mësuesit të cilët kanë marrë një sër trajnime të sotme, e të tjerë. Prandaj duhet të jemi të kujdesshëm për të shmangur gjithashtu edhe subjektivitetin e prindërve, për të tanuar nga një fëmijë ose për të marrë me problematikën e një fëmie apo tjetër dhe duke mos u marrë me fenomenet në vetë. Problematika e një fëmije është problematika në vetë, sepse problematika që shoqëron një fëmijë prek dhe çifte. Sepse nëse ne kemi dhënës i cili ka probleme në edukimit në klasë dhe shkon në bordin e shkollës, ne jemi të prekur në mënyrë indirekte prej tij. Është pikërisht bordi i shkollës, shkëmbimi i ideve të prindërve, të mësuesve dhe të nxënësve për të rritur bashkëpunimin dhe për të rritur atë për cilën po diskutojmë sot, për të rritur edukimin e brezave të rinj. Ju thash kemi një shoqëri të centralizuar në arsim, sepse Ministria e Arsimit është në fakt faktet tregon këtë kundër. 5% e tyre është e centralizuar, pra do të thotë Ministria e Arsimit ka drejtor arsimor në secilën zona dhe drejtorët arsimor koordinohen me anë të drejtorëve të secilës shkollë. Drejtoria e secilës shkollë ka përgjigje në vendimmarrjen e vet. Pra ajo ka të drejtë të ndryshojë dhe të bëjë gjithçka që i duhet në mënyrë që të rrisë atë çfarë është qëllimi për te një shkollë, të rrisë edukimin. Sepse nëse ju shkoni në shkollë vetëm për të arsimuar, besoj se mund të arsimoni në shtëpi, pa pasur asnjë person tjetër, pa uniform asnjë person tjetër. Por ajo çfarë ne vërtet mësojmë në shkollë është edukimi moral. Ju tha që shkolla merret vetëm me edukimin profesional dhe merret me atë çfarë ndryshe quhet mësime, çfarë ne quajmë në gjuhën e përgjithshme. Por a është e vërtetë kjo? Çfarë ne mësojmë ne edukata shoqërore? Në klasën e parë, çdo orë të katërt, mbajmon që bënim me mësuesen bisedime në orën e BK-s dhe në orën e edukatës shoqërore. Në këtë mënyrë, ajo na mëson se semafori është i kuq ti nuk duhet ta kalosh, sepse ndoshta ai nuk e kishte marrë në shtëpi të tregonte se semafori kuq të thotë ndalo. Kështu, në qoftë se prindi mësuesin nga ana tjetër me nivel profesional më të lartë, do kishin bashkëpunimin në bordin e shkollës, do kishim edhe statistika klasin heq. Në Qeçi, për shembull, i cili bordi i shkollës është një nga pjesët më të rëndësishme në arsim, unë kjo është nga eksperjenca personale pasi kam qenë pjesë e saj, prindrit pothuajse 2 herë në muaj mblidhen dhe diskutojnë në bordin e shkollës. Edhe në qoftë se kanë ata prindër të cilët nuk janë të arsimora. Në fakt, në vetë thatë se në vendin kur një prind nuk ka kohë që ta edukojë fëmijën në shtëpi, do të ketë mundësi që të ndjekë këtë proces gjatë, në bordë, në gjëra të tjera. Por dua që kam një aspekt që është shumë i rëndësishëm. Jam dakord që dialektika është shumë e mirë, shërbimi i të tjera. Por vjen një moment që subjektiviteti i prindit për fëmijën do të dalë në pa. Dhe kjo është diçka me vërtet shumë e qartë. Gjithë ne dimë që çdo prind kërkon të mirën e fëmijës dhe duke harruar që në vetë duhet të përmirë me fenomen. Dhe në një moment të tillë, personi i cili është më larg gjendjes emocionale në këtë moment është mësuesi, i cili mund të marrë vendime shumë herë të mirën e grupit sa të mirën e një individi tjetër. Pra por flasim për një mbërvajtje mësimore. Imagjinoni pak çfarë do të kishte ndodhur në vendin tonë nëse ai projektigji i 90 minutë do të hidhej në kokë. Gjithë ato bordet shkollore të bënin bisedime për 90 minutë, do të ishte bërë në muaj e pa. Që do të cilë dhe të mendimin e vetë, njëri të jepte një mendim të rritit, do të hajde e bëjmë shumë, hajde e bëjmë ashtu. Dhe gjithë të dialektik do na çonte se bisedime që ato zgjatëshin, në fund ditës nuk do të mundishim të kishim një përfundim të saktë, cilën pa mundësi ta kishim duke qenë të konsultuar me profesionistët, cilët e kishin aplikuar në vende ndryshme të botës dhe po e standardizonin edhe në vendin tonë. Prandaj dialektika është e mirë, por jo për ajo hapet masa të gjëra kollore, ku secili mund të havë mendimin e tij dhe pastaj nuk i gjem dot fundin se bisedë. Aristoteli ka thënë, edukimi i mendjes
dhe mungesa e edukimit të zemrës nuk mund të quhet edukim fare. Dhe besoj se të gjithë ndajnë të njëjtin mendim në këtë aspekt. Mund të quhet një person i edukuar vetëm për faktin se është i arsimuar? A mund të kemi ne një rini të suksesshëm, a mund të kemi ne individ të suksesshëm dhe të edukuar vetëm nga mësuesit, vetëm nga forca atyre profesioniste? Unë mendoj se jo. Për faktin se vetëm bashkëpunimi, pjesëmarrja e drejt për drejt e prindërve në bordin të shkollës, sepse në bordin e shkollës nuk diskutohen vetëm individ, ashtu siç edhe ju e lart përmendur. Në bordin e shkollës studiohen fenomene, studiohet praktikja e shkollës, studiohet numri i lartë i mësuesave, çdo problem që ka të bëjë me ndërtimin. Sepse shumica e prindërve janë në punë, madje bëjnë të dy fakturë, por e gjejnë kohën për fëmijët e tyre, sepse për këtë punë i ka sjellë në jetë. Ata janë fryma e tyre, dhe ata e gjejnë kohën padyshim për të kryer dhe për të bërë atë çfarë ata dëshirojnë më së shumti, për të bërë edukimin. Dhe edukimi është ajo çfarë ne na duhet, ajo çfarë një rini e mungon. Dhe forma më e mirë për të bërë një edukim dhe mbarvajtjen e edukimit, i cili përfshin një tërësi drejtimesh, është pikërisht bashkëpunimi prind mësues, ndoshta u dhe i që po e përsërisim disa herë. Po ky është tek i temës, është edukimi në tërësi, edukimi i zemrës, edukimi i vlerave morale, edukimi i kulturës, dhe jo vetëm arsimimi, edukimi i mendjes. Sepse mund të jesh gjeni, ekselent, mund të jesh shkencëtar më i madh i botës, por nëse se ty të mundojnë vlerat edukative morale, ti nuk quhesh njeri. Në fakt, për rezultatës para duratës thatë që pritrit nuk kanë kohë të merren fëmijë, tani pritrit pas kanë kohë, unë nuk e kuptoj, por në fund ditës ka një arsye sepse ne delegojmë pushtetin. Nuk mund të jemi të marrës në çdo gjë. Sepse çfarë është drejt për mua, nuk është drejt për ju, nuk është drejt për një person sallë etj. Prandaj ka edhe delegim. Gjë që thotë se në momentin kur gjërat institucionalizohen, atëherë ne nuk kemi më asgjë për bërë vetëm në rastin që ne kërkojmë një referendum. Por duke njohur dhe duke parë edhe vetë historinë e arsimit në Shqipëri, kemi parë që referendumet kanë qenë zero. Duke qenë se vendimet kanë qenë lehtësisht të mashkull. Janë provuar në të ndryshme botës, janë parë dhe pasën e implementuar në Shqipëri. Dhe një ndërtoshë të bordit qellor. Nëse do të ishte shumë e rëndësishme që nxënësit të edukohen në shkolla, atëherë gjë do të ishte bërë me kohë. Shqipëria ka rreth 20 ca vite demokraci. Gjithashtu thotë se kemi mjaftueshëm eksperiencë për parë të botës se funksionon. Dhe mund ta kishim marrë dhe standardizuar në vendin tonë. Por kemi parë që në çdo vend evropian, bordet drejtuese merren vetëm në probleme logistike. Nuk mund të merren në fenomene persona cilët punojnë punë të ndryshme, njëri përgjigjesh ekonomist, tjetri juristë të tjerë. Cilët mund merret ai me një problem budizmi i cili ka një fëmijë në shkollë. Pra, do të jemi sa më profesional në gjërat që bëjmë, ndryshe është produktet e sa profesional. Ju falenderoj. Shikoja pak në tyrat në fal, dhe të qitë që shokë. Njërë te, njërë andej, tani unë nuk va të pyet se kush do të se këto dy rrugë janë shumë të mira. Po që si në kohën që unë po flas, Luria në kohë vazhdon të marrë vendimin e tij që e kemi vështirë. E di që shumë e vështirë. Kam qenë edhe vetë në pozicionin e juristë në të drejtën. Ana që para thoshte që çfarë ti ke dhënë shumë vjen se nuk jam për konkurse, por jam për zhvillim kapacitetesh. Por ideja është që do të marrim një vendim. Kështu që ju do të faktoj. Që bakalata servir për studentët. Kështu që ndalimi pak kohë për atëherë, gjithsesi ju e dini, por unë po lexoj një herë çfarë i do vlerësoni dhe kush janë kriteret e vlerësimit. Për prezantimin, gjuha e përdorur, përdorimi i zërit, intonacioni, zhurimet, mënyra e artikulimit, gestikulacioni, gjuha e trupit dhe mimika. Kriteri i dytë është fryma dhe angazhimi i skuadrës, që përfshin mënyrën e komunikimit gjatë fazës organizatore dhe gjenshëllimit të debateve. Kriteri i tretë argumentimi, lidhja logjike, shokët e evidenca, respekti për kundërshtare, forca argumentave. Së kare në strategjia e skuadrës, shpërndarja e drejtë e përfshirjes në debat, aktivizimi i secilit anëtar të skuadrës, vazhdimësia e argumenteve për të cilësinë e skuadrës, humori, aftësia për të drejtuar vëmendjen e skuadrës dhe të audiencës, konfidenca, qartësia në të shprehur siguria e njohjes së argumentit
Dhe së fundi struktura e debatit, respekti rregullave të formatit të debatit, planifikimi dhe harmonia e të shprehur të argumenteve. Gjatë gjithë kohës në këto 2 ditë, ne gjithmonë e kemi përsëritur nga të gjithë moderatorët që kanë pasur fatin e vlerë iniciative të projektit, që sfidoj që të jetë askush nuk është kundër. Të dy iniciativë. E para se kemi zhvilluar dhe kemi avancuar akoma më shumë në mënyrën dhe kulturën e të menduar etik, tolerancën, punën në skuadër, që një element shumë i rëndësishëm, sidomos në Shqipëri, dhe në gjitha vlerat e qytetarit e tij. Që unë besoj dhe jam e bindur që në të ardhmen, kur ju të gjendeni dhe themi në ato pozicione punës që ndoshta mund të jeni vizitues që për qytetarë, që për qytetarë, këto vlera që ju keni brendësuar do vini të shpërndosni shumë mirë në qytetin ku ju do jetoni dhe do jepni kontributin tuaj. Çdo qofshi. Ndoshta në Lezhë, ndoshta në Tiranë, ndoshta në të gjitha qytetet dhe të gjitha qytetet. Në fund të ditës, qëllimi i këtij projekti ky është. Okej, Ria, jemi gati? Atëherë, unë po flas më që vjen të qetë për të marrë vendimin. Informacion teknike lunë, pas pak do shpallet fituesi i vendit të tretë, vendin e katërt. Ju lutem mos të lizni më pasi direkt e janë fjalë shkurtër të organizatorëve dhe do të bëjë finalja. Pas finales jepen çmimet. Momenti dhe nisë çmimet. U pa vetë të panë, më të dy të dhe normalisht duhet të jemi të gjithë këtu të pranishëm dhe pse jo të ndjekim me kuresën finale të mëra. Faleminderit. Soy muhabbetine. Sabiu Qemal. Në këtë moment kemi trete. Po ishin më të
Pare teoria di altri tipi, guarda che è solo un po' di Me qënë se nisa me një histori dhe përfundoj vetëm me një histori shkurtër. E pyet të timat, kur vajtin në një vati, sa pa djarën që dojnë televizor, dhe fytoj çmimin e tretë. Po e tha, fytoj çmimin e tretë. Po sa veta ishin 3 veta. Atëherë, me bazë të rezultatit të administruar nga juria, duke pasur parasysh debatin e parë, i cili ishte një debat në nivel grupi, por me arsvetimet individuale të çdo pjesëmarrësi. Duke pasur parasysh bashkëpunimin dhe leadershipin e krijuar përgjatë debatit të dytë, pikët janë si më poshtë të diagramit. Shkolla Qemal Stafa 198 pikë, ndërsa Gjimnazi Hydajet Lezhe ka marrë 191 pikë. Atëherë, praktikalet e finalet e madhe, shumë suksese të dyja grupeve, mos u largoni, qëndroni në finalet e madhe për të parë se kush fiton. Mos u largoni nga salla.